Prej më shumë se 15 ditësh, banorët e lagjeve Kushtrimi dhe 24 Maj në qytetin e Vlorës po përballen me një situatë tejet problematike për shkak të bllokimit të plotë të rrugës Arco-Baleno. Kjo rrugë, e cila shërben si një nga arteriet kryesore për qarkullimin e përditshëm të banorëve të zonës, është kthyer në një burim shqetësimi, stresi dhe vështirësish serioze për komunitetin. Shkaku i kësaj situate lidhet me punimet një firme ndërtimi, e cila ka bllokuar rrugën pa ofruar zgjidhje alternative për kalimin e mjeteve apo këmbësorëve. Për më shumë se 2 javë, banorët kanë mbetur pas një akses normal në banesat e tyre, duke u detyruar të përdorin rrugë dytësore ose të kalojnë në kushte të papërshtatshme dhe shpesh të rrezikshme. Ajo që e bën situatën edhe më shqetësuese është fakti se pavarësisht bllokimit 15 ditor, punimet reale për asfaltimin e rrugës kanë nisur vetëm këtë të shtunë, duke krijuar përshtypjen se firma ndërtuese ka neglizhuar seriozisht shqetësimet e banorëve. Ky vonim është parë nga qytetarët si mungesë respekti dhe përgjegjësie ndaj komunitetit, i cili prej ditësh kërkon zgjidhje dhe transparencë. Rruga Arco-Baleno nuk shërben vetëm për banorët e zonës. Në këtë aks ndodhen edhe 2 institucione të rëndësishme publike, konkretisht Ujësjellës Kanalizime Vlorë dhe operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike. Çdo ditë 10 qytetarë frekuentojnë këto institucione për të marrë shërbime jetike, por për shkak të bllokimit të rrugës, ata përballen me vonesa, vështirësi në qarkullim dhe mungesë informacioni. Si pasojë e kësaj situate, është krijuar kaos dhe ngarkesë e shtuar në rrugën transballkanike. Trafiku i rënduar ka sjellë jo vetëm humbje kohe për qytetarët, por edhe rrezik për aksidente veçanërisht gjatë orëve të pikut. Në mungesë të një komunikimi zyrtar në media për bllokimin e rrugës, situata është bërë edhe më shqetësuese. Prej 15 ditësh, banorët e lagjes Kushtrimi dhe 24 Maj pas një akses në rrugën Arco-Baleno. Bllokimi i rrugës ka sjellë çoroditje të qytetarëve, si dhe trafik në rrugën transballkanike.